për ty. Jes rrugur në dëllësin e shpirtit tim. Në trupin tim, jemi bërë një. Në ndër je për mbuzëve të mija. Pse dashuria ime të ndodhe tër kjo? Për ty, do të bëja çdo gjë. Do të hyja në zjarr. Do të vdisja. Tretëm në mendimet e hutuara e mendja ime gjem prehje kur të kujton ty. Sa të paqëlluara janë pyetje që ja bëj vetes. A thëva, a më dojnë? E leta së rjedhin lotët. Vërtet të dua, pse nuk më kupton? Po shkruaj me forcën e lapsit. Të desha, të dua dhe do të të dua gjithmonë. Edhe nëse me trup do të takoj tjetrit, shpirti im do të takoj vetëm ty. Do të jesh pjesë e pandashme e jetës ime. Kur trupin tim do të ambuloj dhe u zi, shpresoj të më pushojnë pëmbjet e zemrës. Lotët e derdhur për ty. Atëherë do të takoj vetëm Zotit. Shpresoj të më falë për mëkatin që i bëra vetes, duke të dashur ty më shumë se jetë. Si kur të jemi bashkë, e të mos mendoj për vdekjen, vetëm për ty, vetëm.